Kandidati presidencial i lëvizjes Edi Maksim Dimitrievski e ka vizituar rajonin e Pologut. Duke folur para të pranishmëve në komunën e Jugunocit, ai tha se presidenti për të qenë mbrojtës i vërtetë i qytetarëve dhe interesave të tyre duhet të vinë nga qytetarët. Në të kundërtën, ai është pasuesi i subjektit politik që e ka emëruar. Ai mes tjerash ka folur edhe për ndryshimet kushtetuese, si dhe për kërkesën e partive shqiptare për heqjen e 20% nga kushtetuta, duke thënë se për këto ndryshime në preambulën e kushtetutës janë të papranueshme. Propozimet kushtetuese për ndryshimet kushtetuese në pjesën e ndryshimit të përqindjeve për përdorimin e gjuhëve dhe në mënyrën plotësuese, ndryshime kushtetuese për shëndërimin e Maqedonisë në shtet me koncept qytetar e jo popullit maqedonas dhe bashkësive të tjera etnike janë të papranueshme, sepse me atë propozim dikush me vedije dëshiron të na shtyjë në një proces të quajtur në termafa gjatë, ripërcaktimi i thelbit të shtetit dhe ripërcaktimi i sistemit shtetëror. Maqedonia është vetëm republik, tha kandidati për presidenti lëvizje Edi Maksim Dimitrievski. Sipas Dimitrievskit, me të gjitha ndryshimet kushtetuese që janë bërë deri më tani, marrëveshja Kornizë e Ohrit është të përmbushur në tërësi, por fatkeqësisht, shtoi ai, po krijohet një zhgënjim i madh në shoqëri, veçanërisht te populli maqedonas dhe te qytetarët maqedonas, dhe ata besojnë se po bëhet një shqiptarizim i papari i Maqedonisë. Ai është shprehur se shqiptarizimi nuk ndodh, por po ndodh privatizimi i shtetit nga ana e BDI-s dhe kjo, thot ai, mund të ndryshohet përmes zgjedhjeve.